Të kesh besim në vetvete do të thotë të ecësh përpara edhe kur rruga nuk shihet qartë. Është të ndihesh i qetë në vetminë tënde, sepse e di që forca më e madhe që ke nuk vjen nga jashtë, por nga zemra dhe mendja jote. Kur e kupton këtë, as frika, as dështimi, as mendimet e botës nuk mund të ndalin ecjen tënde drejt ëndrrave.